Parlamenti Ukrainas refuzoi dorheqin edhe një javë më parë nga kryeministri Arseni Yatsenyuk. Nga 311 deputetë pranishëm në sallë, 295 votuan kundër dorheqjes së tij, ndërsa 16 të tjerë në favor të lënjes së mandatit. Pasi i mbështetën ndryshimet e propozuara buxhetore, deputetët votuan kundër dorheqjes së Yatsenyuk. Yatsenyuk u shpreh se ish Republika Sovjetike do të kishte dështuar në rast se amendamentet nuk do të kishin kaluar, duke i dhënë kështu një goditje prej 17 miliard dollarësh në Fondin Monetar Ndërkombëtar. Ka dy lajme në ekonominë botërore sot. I pari është që Argentina ka deklaruar falimentimin, dhe i dyti është që Ukraina nuk ka falimentuar dhe kur nuk do të falimentoj. Yatsenyuk tha se do të largohej nga detyra më 24 korrik pasi i dy partitë u tërhoqën nga koalicioni qeverisës, veprim që i hapte rrugës zgjedhjeve të parakoshme nëse do të miratoheshin nga parlamenti. Po ashtu, parlamenti kishte dështuar në kalimin e ndryshimeve buxhetore për të shpenzuar më shumë para në luftë me rebelët, si dhe për ndërtimin e objekteve të sulmuara. Pak përpara fillimit të seancës së sot me parlamentare, presidenti Petro Poroshenko kërkoi nga ligjvënësit dhe qeveria të gjeni një kompromis, duke mos ndalur punën e parlamentit edhe nëse vendi do të shkonte në zgjedhje të reja.